Festa e rëshajave është një nga festa qëndrore dhe më të rëndësishme të besimit të kryshter. Ajo festohet 50 dit pas festës së pashkës, prandaj në terminologjin e kishës ortodokse, quhet pentikosti. Pentikosti është një nga njëjarjet, ku perëndia dhe njëherë të regon interesimin dhe dashurin për që një njërzore, është dita kur shpirti shend e rëdhin bi apostujt dhe indriqon ata. Në momentin e zbritis e shpirtit të shend, apostujt jo vetëm ishin bashk në një vend, por ishin bashk dhe në ofendimet e përjetimet e tyre, pasi ata po e kuptonin njëri tjetrin, pavarësisht gjuhëve të ndryshme që po flisnin. Kështu pentikostia të regon se nuk mjafton vetëm hapsira e vendit për të qenë bashkë, por në të një kohë duhet mirë kuptimi që bashkimi të jeti plot dhe i vërtet. Gjithashtu pentikostia të regon se njëri është që një aftë, por e ka të nevojshme prezencën e përëndis për të kryer funksionin dhe misionin e ti të kësor të ruaj kryesën, të gëzoj me të dhe të ruaj shpirtin e ti të pa më katshëm, ashtu si përëndia e kryoj. Pentekostia në të regon dhe njëherë se zbulimi i përëndis është një fenomen i cilit e kalon aftësin logjiket e por kur njeriu bëhet pjesë dhe mbushet nga fryma e Perëndisë, jo vetëm e kupton, por dhe e përjeton atë. Pentikostia është zbritja e Shpirtit të Shenjtë, i cili është personi i tretë i Trinisë së Shenjtë dhe bashkë me Atin e me Birin formojnë Trinitetin, që është një hyni, shenjtëri, plotësi, lëvizje, fuqi, dashuri e të tjerë. Pikërisht Shpirti i Shenjtë na shpalos jetën dhe njëkohësisht jep jetë. Pikërisht ato që do dhe kërkon njeriu. Ndërko për besimtarët e kryshterë katolik, sot është një dit e veçantë pas i kremtojnë vizitën e zojës e bekuar. Në fakt, gjatë gjithë muajt maj, kisha dhe besimtarët katolikë i kushtoj një vend të veçantë së nderimit të zojës e bekuar, Virgjureshës Mari. Muaj maj të vetvetiu i është kushtuar zojës shën Mari, sepse është muaj bukuris, muaj shpërthimit të jetës, dhe asë një kryes nuk është me bukur se Maria, asë një nuk i ka kënduar jetës si Maria. Devocion historia e shëllbimit që është vepër e vetë Zotit. Në unë e Lukës dëshmojt se ishte Zoti që dërgoj në Gabriel, ishte Zoti që zjodhi Marin. Në këtë mënyrë, Maria është vazhdimisht pra Jezusit, nuk ndahet kur nga i. Prandaj ndaj edhe besimtarët katolik besojnë se është Maria jo që në merë përdore në të qonë krishti.